Mos marrveshjet me LSI-n për ligjet me 3 pesta duhet të zgjidhen para seancës së të njëjtës. Ka qenë kjo porosia e kryetarit grupit parlamentar Gremoz Ruçi për deputetët e PS-s këtë të hënë, ku i ka urdhëruar të mos ketë asnjë mungesë në seancë të njëjtën dhe të mos programojnë asnjë udhtim jashtëvendit atë ditë për të mos rrezikuar votat. Porosia e Ruçit lidhet me ligjin e Ministrisë së Drejtësisë, i cili heq shumë kompetenca ministrit dhe për cilin Petrit Vasili kishte vërejtje. Vërejtje që sipas Vasili Kahysit ndryshojnë totalisht nga qëndrimi i PS-s dhe që nuk janë sidhur ende. Ndërkota Ulan Balla ka qenë i sigurt për votat e majorancës në seancën plenare, ku duhet votohet kodi penal dhe ai procedurës penale, si dhe 10 ligje të tjera me 84 vota. Paq i sigurt ai u shpreh dhe për zhvillimin e zgjidhjeve në Kavaj dhe atyre të përgjithshme në 18 qershor, pavarësisht qëndrimit të PD-s. Qoftë më 7 maj, qoftë më 18 qershor, në Kavaj, në zgjidhjet të pjesshme lokale dhe në 18 qershor në zgjidhjet të përgjithshme në të gjithë Shqipërinë, Partia Socialiste e Shqipërisë do të marrë pjesë në zgjidhje, se kjo është si ajo fabula që një nxënës thirret për të dhënë provimin dhe thot jam i papërgatitur dhe dua të shtyj provimin. Provimi nuk shtyhet, do të jepet më 7 maj, do të jetë ka një provim part-time në Kavaj dhe sezoni provimeve i plot më 18 qershor për gjithë Shqipërinë. Sipas në kryetarit të grupit PS-s, ambasada amerikane foli qartë se nuk mbështet bojkotin e demokratëve, ndërsa socialistët, sipas rekomandimit të kësaj ambasade, janë të gatshëm të ulen dhe të diskutojnë. Nuk kam më nevojë për të shtuar gjë tjetër. Ne jemi të gatshëm, ndërkohë që asnjë politikan shqiptar nuk ka drejtë që marri përsipër të flasi në Shqipëri në emër të përfaqësuesve të vendeve tjera dhe mendoj që tërheqja e veshit e djeshme ishte e domosdoshme.